Ato dhjetë ditë kanë qenë ditë të tmerrshme për atë fëmijë, sepse ishte i plagosur, kishte rrjedhje gjaku, janë spostuar në disa zona ku ka patur stane baktish dhe janë detyruar të hanë gjethë për baktit dhe janë ushqyer me gjethë dhe me barë për 10 ditë me rallë. Dhe gjëja që ajo grua i ka thënë afrimit është që ky fëmijë nuk është ankuar asnjëherë. Ishte i determinuar për të vazhduar rrugën bashkë me ta. Problemi është që gjendet gjuha me autoritetet kurde për t'i tërhequr. Shoh që ka një vullnet të vakët të autoriteteve shqiptare për të kontaktuar me palën kurde. Arsyeja është gjeopolitikë e pastër. Nëse nga një aleat strategjik i Shqipërisë, siç është Turqia, ato konsiderohen terrorista, atëherë në një farë mënyrë janë terrorista edhe për qeverinë shqiptare. Shqipëria, sikurse kanë bërë vende si Belgjika, duke krijuar një strukturë e cila në Belgjikë është quajtur struktura e deradikalizimit. Nuk është krejt e mbyllur, por i mban në një farë mase të nën kontroll ta persona, por ka edhe bashkëpunime me komunën e atjeshme ku është vendosur, i rikthejnë në shoqëri.